Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Doktori je purdër, hani fasule qdo di dhe do befasoheni, me atë që i ndosë trupi tuaj. Fasulet janë shumë populore në shumë kultura dhe janë ushqim bazë në guzhinën meksikane, braziliane, kubane dhe atë dominikane u prezentuar në Evropë në shekuin e pesë mbëdhjet nga Spanjolët. Sot, prodhuesit më të më të fasuleve të zeza janë India dhe Brazili. Fasule të zeza janë ushqimi më egzotik që mba në form Peruanë dhe Kolumbianët, që është aqë i dashën nga Amerikanë dhe tani po preferohen nga të gjithë gjithë një e më shumë madje dhe shqiptarët. Si pas të të fundit, fasulet e zeza janë legume super për traktin digestiv. Kultura e futis të fasuleve të zeza në ujë është pra njishme në shumë vënde dhe si pas djetologove, kjo është një mënyrë për shtimin e përfitimeve të këto. Që shqiptarët i duan shumë fasulet, kjo është një fakt që dihet tashmë. Lidhja me këtë perime është ta e larë sa që është e vështirë të gjerës zanafilën e tyre në vëndin ton. Proteina dhe fibra të cila gjendën të kfasullet, kalojnë për mes trakti digestiv më nga dalë se ushimet e tjera me sheqerë. Fasulet regulojnë nivelin e sheqerit në gjak dhe i bëjnë mirë zemrës. Mënyra më e mirë për të gatuar fasulet e zeza është të nxerja me presion. Fasulet e zeza shien si një ushqim që ruen freskin dhe energjin të kënjërzit, si do mos për gratë. Fasulet e zeza janë shumë të shëndechme për gratë shtatë zëna dhe për fetusin. Nga pikpamja mjekstis moderne, fasulet përmbajnë shumë aminoacide, kalcium dhe element të tjera ushqyës të cilat janë të do mos do për detoxtifikimin e organismit dhe ulin hipertensionin duke qënë se janë të pasura me proteina, janë një zëvëndësues shumë i mirë për mishin, në ras dhe jeni vegetarian. Fibra të kfasulet do t'ju mbushin me energji. Ato përmbajnë acide i ndyrore omega 3 që shërben kunder plakjes dhe për mirë son, shëndetin e zemrës, Fasulet e zeza janë të pasura me antioksidantin antokjanin. Studimet të regojnë se fasulet e zeza reduktojnë nivelin e kolesterolit të keqë duke shtuar nivelin e kolesterolit të mirë. Fasulet po ashtu janë të pasura me fitur nutrient të cilët a një cilësohen sti shumë të shëndechme. Në bas të një studimin nga Departamenti Amerikan, 3 nga 4 rushimet më të pasura me antioksidues janë fasulet. Një studim tjetër ka zbuluar se fasulet e kuqe janë të pasura me antioksidant, për diri sa e zezë u rendit e dyta. Antioksidantët largojnë radikalet e lira nga trupi dhe besohet se ulin në e në së mundjeve kronike dhe nga dalsojnë efektin e plakjes. Fasulet e zeza janë të pasura me shumë antioksidues, rëndaje dhe ullin e rezikun për të prekur nga diabeti, mbi pesha, së mundje degeneruese dhe lohet të ndryshme të kancerit. Fasulja është një dërushqimet më të dobishme, është burimi proteinave si dhe është ushqim i cili i takon kuzhinës tradicionale. Fasulja është një bim një vjeqare nga familja e bishtajoreve, e cila poste shumë për bërës të shqyës, duhet të jetë pies e ushqimi tonë. Nutricionistët theksojnë se fasulja është një ushqim kalorik dhe në 100 gram fasule gjendën 282 deri në 302 kalori. është burimi rëndësishëm i materjeve ushqyese, biologike, prandaj ndaj me satarisht, 100 gram fasule për në rreth, 52 gram karbohidrate, 26 gram proteina, 2 gram indyr, 4 gram fibra, aminoacide esenciale, fosfor, kalcium, kalium, magnez dhe hekur. Fasulja përmban më shumë proteina se sa të gjitha bimet e tjera. Vetëm një filxhan fasule ofron një të katërtën e proteinave për të cilat ne kemi nevojë çdo ditë. Fasulja përmban edhe vitamina të shëndetshme për zemrën dhe antistres, si janë vitamina B, hekuri dhe kalciumi. Po ashtu konsiderohet edhe si pastrues natyral, sepse kalon në përzorr dhe ka aftësi të eliminojë kolesterolin ashtu si së mundit e zemrës të rastet me kancer duke të jenë në rritje. Ushimi me një djetë të pasur në fasule mund të jetë në gjëndje të ndihmoj në ulljen e gjastave për kancer. Fasulet janë një përqëndrimi lartë i numri të kimikateve që janë të njohura për të luftuar kancerin, duke përfshirë fitosterolet dhe isoflavonet fasulja ndihmon humbjen e peshës. Vetëm një shërbes dhe vogële fasuleve dhe krye një pun të madhe, sa o përket fibrave. Fibra është një element i rëndëstishëm në humbjen e peshës pasi që zjatë procesin e tretjes. Kjo ndihmon për të bërë personin të ndihet më i plotë për një periudhë më të gjatë kohore. Fibra e fasulles shkakton që sheqerin e gjatë Të rritët më nga dalë duke ndihmuar që të largohi brejtje nga uria për një peryud më të gjatë kohore, ndërsa siguron edhe energji. Fastulja ndihmon në menagimin e diabetit. Fastulja gjithashtu mund të përshkryhet si një ushqim i preferuar i diabetikëve. Përshka këtë kombinimit të tyre unik të proteinave dhe karbohidrateve komplekse, fasulja liron glukozën më nga dalë duke e bërë më të lehtë për trupin e një diabetiku për të regulluar këtë fluks. Për këtë arsye, një diet e lartë në fasule ndihmon një diabetik sidomos kur krahasohet me nëzitimin e papritur të sheqerit që është përjetuar pasit të hahet një vakt me karbohidrate të thjeshta. Fasulja ndihmon në ullin e kolesterolit. Përveç kësaj për të qënë një burimi i proteinave, fasulet janë të njohura mirë për mbajtjen e lartë në një tjetër veti që është vendimtare për shëndetin e mirë, fibrave. Shumica e njërzve nuk mari mjaftueshëm fibra, të mjaftueshme në djetën e tyre për të stiguruar një shëndet të mirë të zorëve. Një djetë e lartë me fasule ndihmon për të akoridgjuar atë. Përveç kësaj, fasullin është vendimtare në kontrolimin e nivelit të kolesterolit të keqë. Hulum tuesit kanë zbuluar që një e dyta e pjesës e fasulles ofronë në rreth 10 gram fibra. Kjo është një ta shumë që ka të reguar për të ullur nivelit të kolesterolit të keqë me rreth 10%. Përveç kësaj, fasulet janë të larta në fitosterole dhe saponine, të cilat janë të njohura për ullin e kolesterolit. Fasulja përmban më shumë proteina, se sa të gjitha bimët e tjera. Vetëm një filgjan fasule ofron një të katërtën e proteinave për të cilat kemi nevoj gjdo dit. Fasulja përmban edhe vitaminat të shëndechme, për zemër dhe antistres, si që janë vitamina B, hekuri dhe kalciumi. Po ashtu konsiderohet edhe si pastrues natural, sepse kalon në përzor dhe ka aftësti të eliminoj kolesterolin. Përdor një fasulet edhe në sup dhe përzdjeni me lojët të ndryshme të perimeve si domatet, karota dhe shtoni piper djegës. Përdor ato me dy lukë vaju liri pak hudhër, krip, piper për fasullet si pas tilit me zdetar. Mos ju ndani fasullet me kanache kur janë me u leqmimi. Fasullet e thata janë gjithmonë më të mira, por marin më shumë ko për t'u zdjerë. Nëse do një të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona, Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato, falimin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.